Qëllimi i kësaj betaje po thua pa di çfarë është? Atëre, dëgjoj. Unë jap shumë drejt zotë Krishtinë kur bëhet fjalë që jemi një shtet që ka probleme të thella me demokracinë. Thella. Thella. Por ky shteti nuk mund të jetë në korrik demokratik dhe ne kemi paqe parlamentare dhe shtator jo demokratik. Thë, nëse është jo demokratik, është në vimësi jo demokratik. Gjatë gjithë vitit. Problemet demokracisë nuk luhaten në kohë. Janë konstante. Nëse një kemi vendimin e gjykatës kushtetuese për zonjën Xhaçka, nuk filloi të mos zbatohej me rastin e vendimit gjykatë dytë gjykatës kushtetuese. Ka një vendim të parë gjykatës kushtetuese që duhet të ishte zbatuar. Dhe është një çështje që është një vit përpara në kohë që duhet të ishte zbatuar dhe majoranta vendosi të mos ta zbatonte edhe natyrë. Magjistrat pra kemi tani më vjen keq, më vjen keq. Zoti Krishtinë, më dëgjoni një sekond. Jo, lutem, kemi ngrit disa herë në parlament është ngritur kjo nga kryetari i grupit, nga deputetët që kanë një vit, një vit. Absolutisht, po një çështje që kanë. Mos e mohojmë këtë donse. Po ta them, po un po ta them. Për një vit, ne kemi ngrit tani, çfarë mund të bëjmë? Un po ta them. Un ta them çfarë mund të bën. Un ta fash se çfarë mund të bën. Përgatitesh me gardën pse e bën? E ngrenë shqetësimin, ngrenë debatin. Jam shumë dakord zoti Krishtinë. Po e di ku e kam problemin, ju ta them pse, pse mendoj që ju keni një gabim konkret? Patjetër thonë. Sepse që nëse kishte një ligj që ishte shumë i rëndësishëm, që ishte kodi zgjedhor. Dhe ju kishte të gjitha mundësitë e dynjas, negociuat 3 muaj me Po për kodin zgjedhor se ju jeni juristë, nuk duhet të hyjnë detaje. Për kodin zgjedhor, në të gjitha informacionet që un kam, janë thjesht trajtimi çështje vendimi gjykatave. Nuk kemi në kod zgjedhor nuk është ndërhyrë për ndryshime të tjera. Po prapë dhe kë? Ja vetëm këto don. Ke shumë drejt. Po mund ndërhyrë. Dhe kjo ishte gabimi. Tashi juve Patjetër, po duhet ndërhyrje po. Kur? Po nuk bëhet një sikur. Kur do ndërhyrni? Tani po mos na kishin përjashtuar, do të ishte një ndër prioritetet. Po mos e kishin përjashtuar. Do ishte një ndër prioritetet tona, do ishte kjo. Ju e kishit qëllim ndërhyrje kod zgjedhor, po nuk jo lan këta, se ju përjashtuan. Një ndër prioritetet ka qenë është thënë edhe në grup parlamentar, një ndër prioritet. Nuk do të shoh kod zgjedhor 6 muaj para zgjedhjeve, ta kemi qartë këtë gjë. Do të ta mbaroj të përfundoj. Është se e kemi trajtuar disa herë. Dëgjoj një sekond. Një regjim anti me probleme të thella demokracie. Okej? Këtu mund të bëjmë gjithë dakord që ky dhe themi kjo demokraci që kemi sot ka probleme të thella. Po. Strukturore, funksionale, kushtetuese. Po. Okay. Për të ndryshuar këtë majorancë që ka krijuar këtë, ti duhet të shkosh në një betejë që është betejë zgjedhore. Po. Që ti duhet të shkosh në zgjedhje, ti mbushësh mendin e qytetarëve shqiptar që të votojë ty si alternativa më e mirë, që të zhbësh, të korrigjosh apo të përmirësosh një sistem me gjithë këto probleme që themi. Dhe për të bërë këtë, ti përpiqesh të balancosh bazën ligjore ose kuadrin rregullator me cilin ti do shkosh në zgjedhje. Në momentin që ti këtij regjimit i jep një sistem zgjedhor siç e do regjimi, nuk mund të thuash pasaj që un po luftoj regjimin. Dakor, Leonard, kthehemi tek Spaku. Çfarë mund të bëjë zoti Dumani apo është duke qeshur tani dhe thot këta vetëm loj bëjnë, ëh, se nuk sjellin gjëra serioze. Dy pa ditë. Po fërkon duart me recetë. Po fërkon duart edhe mund të imagjino të merret Spaku me 96 pa ditë, ëh. Domethënë do e kalon edhe këtë vit pa bërë asgjë, sepse me sa shoh këto nuk është se kanë 73 ditë siguroi unë që s'do merret. Në 73 nuk merret. Po me këta 23 të zint aty ta 23 si ndoshta me 2 ose 3, po jo me 20 të tjerët. Ky është neni 151 që thot për shkatrimin e pronës me zjarr. Shkatrimi apo dëmtimi me dashje e pronës me zjarr ndërohet me gjop deri në 5 vite burg, nuk është i vogël ky neni. Pa atë disa them. Po. Vazhdo, jo. Ndjes. Ideja ishte se e tha dhe Rezarti para pak, domethënë. S'do të çuditemi? Jo, jo. Çfarë pa me kolegun ton, fal, me zotin Saljani, çfarë pa? S'do të çuditemi me këtë nenin që lexoni ju tani? Jo, jo, ta zhurmë se ka çu policia, nuk është se. Opozita. Po. Atani, ajo pjesa që sa po tha dhe Rezarti, do më dhe që lidhet me, le themi, mos votimin e majorancës. Mos votimin e vendimit gjykatës kushtetuese. Dhe do më lësh ta shprej mendimin tim lidhe me këtë çështje, se asnjëherë nuk e kam shprehur ashtu si duhet, se kam një mendim.